Algeria po lufton me zjarret që kanë përfshirë shtetin Afrikës Veriore që prej së dielës, ndërsa të paktën 34 persona, duke përfshirë 10 ushtar, kanë humbur jetën si pasojë flakëve. Presidenti algerian Abdelmejid Tabon shprehu ngushëllimet e tij për familjet e viktimave. Ministria e Brendshme algeriane ka thënë se 97 zjarre ishin regjistruar në 16 qarqe, të nxitura nga erërat. Flakët arritën në zonat e banuara në 3 prefektura ku 1500 banor u urdhëruan të evakuohen. Prokuroria e përgjithshme në Bejaja ka urdhëruar një hetim paraprak për zbardhjen e shkaqeve të zjarreve dhe identifikimin e autorëve të zjarrvënieve të mundshme. Rreth 8000 punonjës të mbrojtjes civile dhe 525 automjete zjarrfikse, si dhe avione helikopter po vazhdojnë përpjekjet për shuarjen e flakëve që kanë shkatruar me mijëra hektar pyje dhe të mbjella. Algjeria po përballet me një val të nxehtë me temperatura që kanë arritur deri në 48 gradë Celsius. Me temperatura të larta po përballet edhe fqinjë i saj Tunizia, ku termometri ka shënuar 56 gradë Celsius. Situata e krijuar atje ka sjellë edhe ndërprerje të shpeshta të energjisë, duke vështirësuar jetën e qytetarëve.